Pra, si që pam edhe me, si pas mësimive të kalume, se pasi që mushrikët u munduan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në forma të ndryshme ta ndalojnë nga thirrja në besimin në Allahun xhaleshanuhu, nga thirrja e Islamit me oferta të ndryshme, pasi që dështuan ofertat e tyre dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i pranoi ato, atëherë ata vendosën që ta mbysin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Transmetohet prej Ibni Ishakut, po ashtu edhe si pas Musa bin Ukbes dhe të tjerëve, se thot kur mushrikët vendosën të mbytin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shkun dhe u konsultuan edhe me fisin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra Beni Hashimin edhe Beni Mutalibin, dhe i than: shumë qartë ju e keni se sa probleme në ka bo Muhammedi neve sallallahu alaihi wasallam, krejt të rrit në i ka prish, fëmi tan i ka qu kundër neve, pra ne nuk kemi rahat edhe në përshtëpia tona. Prandaj ne tentum që t'i ofrojmë Muhammedit oferta të ndryshme, nëse e ka për pasuri ta pasurojmë me pasuri që nuk do të ketë askush në vendin ton këtu më i pasur, nëse e ka për pushtet ta bëjmë mbreti jonë, nëse e ka për martes, do të martonim me vajzën më të bukur, apo me vajza sa të dote. Pra ju të gjithë e dini se njerëzit ditën e sotit, edhe kombin, edhe fen, edhe të gjitha gjërat, i shesën për kështo oferta, për poste, për pasuri, e të ngjashme. Por Muhammedi sallallahu alaihi wasallam një gjë të tillë nuk e pranoi. Dhe u tha se unë jam i dërguar i Allahu xhaleshanuhu. Unë nuk kam ardhur, nuk më ka dërguar Allahu xhaleshanuhu që unë të marr, të fitoj pasurinë tuaja apo të bëhem mbreti juaj. Por ku më ardh, më ka dërguar Allahu xhaleshanuhu që t'u tregoj se ka vetëm një Zot, ajo është Allahu fuqiplot, dhe t'u shmangeni adhurimit të idhujve. Pra, këto biseda, mushrikët ua than, ua rikujtuun faktikisht edhe fisit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ne nga ana jonë u munduam që të bëjmë çmos, çmos të bëjmë që Muhammedi të ndalohet prej asaj punës që e ka fillu. Por ai nuk pranon. Pra, ne nuk kena që të rrugdane jashta se të mbysim ata. Para mendoni sa të vendosur kanë qenë që të mbysim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pse? Pse ai ua ofendon, faktikisht u tregon të vërtetën se ato nuk janë zotna, ato e kanë marrë si ofendim. Më thonë, se u ka thonë, a levizin ato, a mund të cilin dobi, jo, pra pse adhuron pra? Pra kështu, gjëja se këto më tash jenë të arsjetum para fisit të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe mendonin se fisi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tash do të dorëzohen dhe thonë në regull, merë një boni qka doni se aje nuk ndëgjon. Sidomos, ju e dini se një tentim të till që të pranoje, ja ka bo edhe Ebu Talibi, e ka lutë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të pranoje. Por pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk ka pranuar. Atëherë thënë ne këtë pa tjetër duhet të mbysim, dhe ti duhet në e tërzojsh. O thënë,
fisit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Ebu Talibit dhe Beni Hashimit, i thonin që atë ne dorëzosh Muhamedit që ta mbysin sallallahu alaihi wasallam. Por kifis, duke u nisur nga ajo se e kanë pas familje pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të ishte mari për ata që ta bëjnë një gjë të tillë, edhe pse nuk e pranonin si pejgamber të Allahut xhaleshanuhu, edhe pse vazhdonin në besimet e kota, ata thanë ne nuk e bëjmë një gjë të tillë. Pa marrë parasysh ju çfarë mund të ndërmerrni edhe ndaj neve, ne nuk e pranojmë një gjë të tillë. Atëherë kurejshitët, mushrikët u tubun edhe u konsultuan mes vete, edhe than ne pa tjetër t'i bëjmë një blokadë ekonomike, shoqërore, mund thush edhe politike, kret format e blokadës apo të bojkotimit. T'i bëjmë kuj? Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, muslimanëve dhe këtyre që nuk po na i dorëzojnë Muhammedin, apo me fjalë tjera nuk në lanë që ta mbysin. Se sikur ata të thonë, s'ka problem, shka të doni, bani ju, atër, ato ja gjishin qarën, me duhe ka qenë e pa mundur, se ajo, ka qenë në mbroqen Allah, ozre shanu, por flasëm, dhe më thonë, kushtimisht, dhe më thonë, nga aspekti i tine.